Sebastian, përshëndetje. Cilat janë masat sa i përket kësaj fundjave për anti-Covidin? Kryeministri Rama gjatë ditës së djeshme ka njoftuar nëpërmjet një statusi në profilin e tij Facebook që fundjava e tanishme do të jetë njësoj si fundjava e kaluar, duke mos dhënë dhe shumë detaje vetë për sa i përket lëvizjes të gjithë qytetarëve. Ndërkohë, në fakt më thonë që fundjava do të jetë njësoj si javën e shkuar dhe fundjavave të tjera, të cilët kanë patur kufizime të lëvizjes së automjeteve apo këmbësorëve. Deri në orën 10 do të jenë pensionistët të cilët do të mund të kryejnë shëtitjen për gjitha zona, ndërkohë pas orës 10 dhe konkretisht kur pensionistët të moshuarit të jenë rikthyer në banesat e tyre, nga ora 11 deri në orën 17:30 do të jenë prindërit me fëmijë deri në 14 vjeç, të cilët do të mund të dalin të kryejnë shëtitje dhe të bëjnë ecje. Ndërkohë, në fakt statusi i kryeministrit, duke mos qenë dhe shumë i qartë, ka krijuar dhe një paqartësi si tek qytetarët dhe konkretisht tek besimtarët musliman, tek të cilët ditën e sotme mbyllin muajin e Ramazanit dhe nesër është dita e parë e Bajramit ku do të bëhet dhe falja e namazit të Bajramit. Në fakt falja e namazit të Bajramit bëhet edhe në orët e parë të mëngjesit, konkretisht rreth orës 6, por me kufizimet e reja duket se është e pamundur për të gjithë besimtarët që të shkojnë pranë xhamive të ndjekin ritualet. Për këtë arsye disa prej komentuesve kanë akuzuar kryeministrin duke cituar të paktën në profilin e tij, disa nga komentet kanë qenë që kjo bëhet qëllimisht për të penguar faljen. Ndërkohë, në fakt ka pasur dhe reagime nga radhët e opozitës, ku ka qenë ish deputeti Petrit Vasili, i cili ka kërkuar besimtarëve që të mos ndjekin këto udhëzime, por të kryejnë ritualet e tyre pasi kanë kaluar një muaj sakrific dhe tashmë kjo sakrific festohet dhe me faljen e namazit të Bajramit. Në fakt përsa i përket lëvizjes së të gjithë qytetarëve, ato nuk do të mund të lejohen për të shkuar në xhami, ndërkohë e vetmja kategori duke pas parasysh dhe orarin e lëvizjes së lejuar janë pensionistët, të cilët mund të shkojnë pranë xhamive. Por dhe kjo është duket se është paksa e pamundur pasi në udhëzimet e Ministrisë së Shëndetësisë citohet që të gjithë aktivitetet do të jenë të mbyllura gjatë ditës së diel dhe nuk do të mund të lejon as xhami të jenë të hapura. Për këtë arsye ka patur në fakt dhe në rrjetet sociale një paknajsi dhe komente ndaj autoriteteve duke kërkuar që të ketë një rihapje apo një lehtësim të masave vetëm për ditën e nesërme.